Ky është Egliz Delaj. Më 17 maj festoi 20 vjetorin e ditëlindjes. Një ditë më pas, festa ju kthye në tragjedi. I riu ndroi jetë bashkë me shokun e tij, 22 vjeçarin Sergio Kukaj, në një aksident të tmerrshëm rrugor në fshatin Omaraj të Malësisë së Madhe, që shkak pati shkeljen e rregullave të qarkullimit rrugor. Të rinjt udhëtonin me shpejtësi skëter, ndërsa përplasjen e patën me një tjetër automjet, drejtuar nga një efektiv 51 vjeçar i policisë së Malësisë së Madhe, që në këtë video ekskluzive të Report Televizion, shihet teksa devijon korsin pa përdorur sinjale. Shoferi 19 vjeçar në makinën me të rinjt shpëtoi dhe sot ndodhet në pranga bashkë me efektivin e policisë. Nëse ne hedhim një sy ka automjetet cilët te normave të lejuara duke shkelur shpejtësinë e lejuar në këtë segment rrugor, qarkullojnë në këtë segment duke qenë një rrezik i vazhdueshëm, qoftë për kalimtarët, por qoftë edhe degëzimet e rrugëve nga fshatrat që lidhen në segmentin rrugor Shkodër-Aniotë të këtë akt nacional. E njëjta skem tragjike është ajo e aksidentit të 11 majit në bulevardin Migjeni në Izberisht, që i mori jetën Fatmir Avdillarit, njohur si Xubi, subjekti OFL-s. Kjo makinë, e drejtuar nga një vajzë, mori kthesën majtas në kryqëzimin brenda sekondit, pa qëndruar në korsinë e saktë dhe duke mos hapur sinjalin. Në këtë rrugë, e cila duhet të përshkrohet me maksimumi 40 km në orë, Report Televizion konstatoi se mungonte semafori. E vetëm pas apelit përmes ekranit ton, policia rrugore vendosi të bllokojë kryqëzimin vdekjeprurës me trafik ndarëse. Redi Karesku, vetëm 33 vjeç, më 17 maj humbi jetën në makinën që ai drejtonte për të njëjtin shkak, mos respektimin e rregullave të qarkullimit rrugor. Siç shihet në këtë pamje ekskluzive të Report Televizion, makina me shpejtësi te normave përplaset me barrierat që ndajnë karenxhatat në zonën e Vasilçantos. Jo vetëm gabime nga përdoruesit e rrugës. Katër rreth rrotullime në 25 km rrugë në autostradën Rrogozhin-Lushnje janë kthyer prej disa ditësh në burim aksidentesh për shkak të punimeve në rrugë pas një tabel sinjalizuese apo devijim trafiku. Shoferët rrezikojnë të përplasen në shmangje të kanaleve, të cilat janë hapur sapo kalon rreth rrotullimet, atë të Divjakës, atë të Grabianit, Plugut dhe Savrës. U desh zëri i ngritur në Report Televizion që Autoriteti Rrugor Shqiptar të ndërhyjë më njëherë pas transmetimit të kësaj problematike, duke zhdukur këtë rrezik, duke mbushur me asfalt gropat e hapura.